Kur kam betur dhe 4 dit nga momenti kur qytetarët do t'i drejtojnë kutive të votimit, fushata avion me intensitet, edhe pse shpesh duhet thënë se njason me zgjedi të përgjithshme dhe jo me zgjedi lokale. Një atribut për këtë ka dhe kreministri Rama, i cili kam bushur billboardet e Shqipëris me imajin e ti dhe jo atët kandidatëve. Për të pyetur për këtë, por dhe shumë pyetit të tjera, dhe ndoshta për të bërdi një bilans të munguar në përmbyllit kësaj fushate, unë kam kënajsin të kemë sot në studio kreministrin e vëndit, zotin e Rama, një herësh është dekretar i Parti Socialiste, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Falim dhe i vërtes. Kënajsi, tani, kur ke kreministrin në intervjis, sigurisht që ka shumë qështje që shqetsojnë vëndin, Por unë sot bisedon duha ta fokusoj të kë fushata dhe të zgjedit e 14 mbjet majtë, me shpresën që do t'ju kemë sërish për balë për qështit të tjera të rëndësishme. Atër, po e njësë me pyetin e parë. Zudi Rama, kur ju bët hapjen e fushatës, këtu në Tiran, thatë se kjo fushatë, këtë herë, do ishte një fushatë modeste, pa mitingje, pa leduole, pa shumë zhurmë, ma dje dhe pa shumë sulme për kundërshtarin, ja latë këtë përësi edhe kandidatëve tjerë uh, për bashkit e vëndit. Ndërkohë që kemi parë të kundërtën. tënë, keni mbushur sheshe, stadiume, edhe akuzat për kundërshtarin janë të forta, qëfar ju bëri të, të ndryshonit mendim? Ndodhi një Jo, është, është fiksa e jo që kam thënë. Pushada është modeste nga i pame shpenzimeve, shumë më modeste sa në të shkuarë, Uh, është nda, e ndarë dhe kam thënë dy faza, një fazë par pa takimet më dha takimet të janë që në gjitha shumë spontane tani është faza takimet për mbjusët që janë takimet më dha, por për sëri nuk ka tribuna, ekrane shpenzimet më dha shu që faktikisht atë që bën në base të duket shumë e, Madhe si fushat është është, është prania e njerëzve. Nuk ka si gjë tjetër nga i pamja e shpenzime. Oke, okay. tani, këto janë zjedje lokale, por nëse u thtonë në për Shqipërin, nga veri ju në jugë, nga lindja në përëndim, shë vetëm billboarde me portretin tuaj. Pra, gjdo gjë e fokusuar të ki juaj. Pse një fushat, nëse do taj quaja egoiste, uh, nuk keni ndo një kandidat me cilin mund të krenoni apo po shtroni rrugën për zjedje të përgjithshme? Uh, jo, fushada këto zgjedhje, uh, pa dëshirën, pa vullnetin um, ton, uh, ka një dimension shumë të rëndësishëm politikë uh, që lidhet me interesin tonë komptarë. Si dy është? është Që është përfshirja në zgjedhje, si një forcë që ofrohet si alternativë, E, e një koalicioni i cili e, u dhishet mm -hmm. nga një individ që është faqe e zezë e Shqipëris dhe jo sepse e themon, por sepse është damkosur nga aleatët tanë nga E këtë fjallën për se në E kanë fjallën e egzaksisht për atë. Okej, okay, me gjitha të, nuk ka në një liqë që ndalon, edhe jo, ata të shpavur e, një dhe, në ngrata që të marrin pjesë në zgjedhje. Më të abëndi këtë dhe? Nuk ka asë një liqë, por ka një detyrim për ta bërë shumë të qartë për qytetarët, që ju është një dimension i këtyre zgjedhjeve që nuk mund në eglizhojët. Sepse nuk është tjeshtë një qështje do shkojmë aty do zgjedhjim një kërëtar bashkia. Dhe pa tjetër, kur vjen puna në nivelin e, e zjedhjes kandidatëve, kandidatët bëjnë fushat gjithdo ditë në të gjithë cepat e bashkive të tyre. Okay. Drejtu si tamë politikë bëjnë fushat gjithdo ditë në të gjithë cepat e bashkive të tyre dhe naturisht flasin shumë për qështjet e komunitetit, po ato zënë pak vënd në media, sepse media, media e, fokusohet të takimin dhe mdha, dhe në takimin dhe mdha është e pashpanshme, që Retorika politike. Jo, së shë retorika, është jështë, jështë i shi pashpanshme që, që fushadat këtë dhe këtë dimension. Pra, që shqiptarët të thua, shiko, po shkonit votoni për të zgjedhur këtë do mërë punë që të shërbejnë këtë vitet e ashme, por kini parasysh dhe një gjithë tjetër që Mjerni. në fush janë kandidat për kërëtarë bashkije të partijës socialistët, dhe janë disa maska të faqe zezë Shqipëris, që nuk kanë ardhur këtu për të zhjidur problemet komunitetit, por kanë ardhur për qurë për para një projekt që thot të marim bashkit dhe të përmbysim qeverin. Këta e thoni ju? Kjo, jo, e thona ta. Mierë, dakord, kjo është ambicia politike jo, e gjithdo partije kjo, që në nëgarë për përmbysim, përmbysim qeverin. Kjo është platforma e këtyre zhjedeve. Dhe po të shikoni se qëfar thonë u dhejësit ati koalicioni, është qërësisht një platform shërri destabilizimi stabilizimi për mbysi e qeverisë, se të s'ka asë i lidhe me me bashkit. Unë un vë shkoj në, në, në gjithë dhe kim... Po edhe nga kandidatët tu e më shumë se sa programin, po dë gjojmë, nuk jo, jo, po dë gjojmë jo, programin, as bilans. Kandidatët tanë flasin... Kandidatët tanë flasin vetëm për qështjet bashkis, nuk flasin fare për këto punë. Dhe unë vë shkoj flas në mënyrë shumë të proporcionuar, midis këti aspekti dhe aspekteve që kanë bëjnë me qeverisin vendore. Ndërkohë që po të shikoni koalicionin bashkëfitoj me Lik Floririn, flet vetëm për përmbysjen e qeveris pas këtë rëzirë. Kene 10 vjetë në pushtet, nuk është kretë normali që ta kende këta ambicje për të përmbysur pushtetin? Jo, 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 është pa diskutim, është pa diskutim, normali sështë, po është pa diskutim e qartë që duan të përmbysin qeverinë. Pra, nuk e kanë fare halin se qëfar do bëjnë në përbashkit ku kërkojnë votën. Bashkit ku kërkojnë votën okay. i duan me shpresën i do fusin aty bedelat e tyre dhe pastaj ato do këtejnë në kështjela të luftës me regjimin. Nuk kanë lidi fare me, me e shërbimet për qytetarët. Gjithëse si, ju përpishen i të njëroni... Për qytetarëve për ju flasën, bre. Pra. Dakord, ju përpishen të njëroni berishën dhe metën, po pse posterat i keni mbushur me fiturën e tyre? Unë un, nuk i njëroj asë gjë, unë thjesht dhe vetëm, bëj dhe tyren, për të thënë të gjithë qëtëarve shqiptarë dhe kërës që atyre që ndjehen apo që që e shojnë vetën si të djath, që 14 maj lidhet shumë edhe me këtë moment. Që është një moment interesi komptar, është moment komptare, është një moment mardhënjë shëndërkomptare, është një moment digniteti, ose turpi për Shqiprinë. Okay. Përndaj, kini për asushtë këtë gjë, nuk juftoj që të vini asë të bëni antartë për disoaliste, asë të votoni për disoaliste, juftoj thjesht të të kuptoni që kush shkon atje dhe e ndyhen dorën e vetë duke vën një, një kryqë për like floririn bashkë fitojmë me sa like në uh, ngratën, uh, faktikisht uh, bërë okay, një, një, një pun të dëmshme për Shqipërinë. Ju thoni është interesi komtarë, njërin e qua një faqezi, tjetrin like Njështë floriri, turp për Shqipërinë, në thoni... E, nuk e qua ju faqezi. Ju sa po e, e thatë, është faqezi. Nuk e qua ju në. Okay. është një faqe e zezë e Shqipërisë, Dakor, sepse, ka, Faqezes, sepse okay. ka bojën e zezë të vullës, të vullës, të vullës së personit në, në ngrata, në ngrata, pikërisht, nga Pra, A jam janë... nuk e quaj. Un, e chart, është e qartë, e qartë. Është, nuk e quaj. Është faqe e zezë. E qarta, është oh. faqe e zezë edhe miku ju e Ivan Gjushdako edhe të mdoshit të cilët banjushd... e keni. Miku im Ivan Gjushdako nuk është në asnjë garë, nuk po kërkon votën e askujt dhe nuk Voton për... po e kërkon gjithandaj për zonën e Nuk është në asnjë gar, nuk po kërkon votën e askujt dhe është uh, miku im pa diskutim. Ne e kemi parë në përtakime. është miguim pa diskutim, por nuk është kandidat për asgjë, nuk është një person që posinon të kthehet në skenën politike për të për të bërë qëfar do qoftë, është një qytetar i lirë, i dursit dhe është një jetë në ti private, ku ka të drejt të bëjt që doj. Nëse i referohemi të njëti standard, se njëri është faqë e zezë dhe tjetëri jotë, dy janë të përcaktuar në shtetet e bashkuar. Jo, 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 janë dy gjëra komplet të ndryshme. Janë dy gjëra komplet të ndryshme, sepse nëse ky që delë vërdalë dhe fletë për qartë në për Shqipëri dhe e ka këthyrë problemin e vetë personal me shtetet e bashkuar të Amerikës në do të kishtë e qëndruar në shpi dhe nuk do me e më me këtë pun, as do me e shë njëri me këtë pun dhe as do me e gja unë me të pun. E dhe këtë jetëri si kryetari në hije i bashkisë së durësi del në, po në fletë votimi, po flasë për platformë, po flasë për projekt. Ky është një projekt politikë që nuk i duhet drejgjit jo Shqipërisë. Ndërkohë që Vanjush Dako ka qënë është dhe tjetë miku im, por është në punë në vetë, është një jetë në vetë. Dhe vetë zonja Sako e pranojnë që po mërët me fushatë është në punë vetë, është në jetë në vetë, është qytetari i lirë Republikës Shqipërisë. Por që kërkon vota për pësënë. Nuk po kërkon asë gjë për vetën e vetë, këshu që se qëfar bënë në jetë e ti private është puna ti, dhe nuk ka drejtë asë i thotë se kur duhet dali nga shpia, se ku duhet shkojë, e se qa duhet bëjë. Dërko që këtu flasim për një platform që është për të përmbysur qeverin, duke sulmua e bashkuar të Amerikës, tani, duke mos lënë gjë pa thënë për disa, disa njerës që neve, po kërkojnë votën tani, publikisht, si ligjërisht, dhe disa njerës që e kërkojnë votën underground. Nuk ka kërkim votën underground, ka kandidat dhe ka qytetar. Janë 2 milion e gjysë qytetar, në Republikën Shqipëris, që kanë të drejta dhe tyre të bëjnë që farë të duan jetë në tyre private, të dalin të kërkojnë vota për këtë duan, e të silen si duan, bolë që të respektojnë ligjit e Republikës Shqipëris. Ndërkohë që pa tjetër që parashitja e salike e floririt në këto zgjede nuk është e palishme, nuk diskutohet, është komplet uh, uh, zgjede e lirë, por okay. ama është detyrimi ynë që të bëjmë një dalim shumë të qartë, që nuk mundet të do të Shqipëria dhe nuk duhet Shqiptarët dhe për më tepër të djathët Shqiptarë. Historia e cilve është e lidhur pikërisht me, uh, me një konflikt të thellë me palën tjetër për shkak të përëndimit, për shkak të Amerikës, të shkojnë basë beri hajt edhe të zgjedhin midis, uh, midis dignitetit të Shqipërizët Shqiptarëve dhe turpit me cilin Shqipërinë dhe Shqiptarët ingarkonë pjodoj fytyre, okay. e damkosur, e gjykojnë, e damkosur, ata e, e gjykojnë qytetarë, pra, dhe Ne po ju flasim për gjykimin, po, pra. po të mdoshi është dhe a i lirë të kërkoj votën e qytetarëve, ju e mbani e një mund betejen që bërja mësadore e jurikim. Të mdoshi është, është njësoj si si cili do tjetër që ligjërish ka të drejt të bëj ato që shetë arsyshme, është kërëtari një subjekti tjetër politik që kërkon Voda për partinë e vetë dhe është në punën e vetë, ne jemi në punën tonë.